Fjalia e fundit e kryeministrit është e vërtet që nuk ka bashki më tani të pa prekur apo të pa prekshme imune nga emergjencat, edhe konkretisht nga emergjenca e zjarëve. Vitin e kaluar, 60 nga 61 bashkit kanë patur vatra zjarri. Ka qenë një nga vitet më kulmore, do të thoja, në numrin e zjarrit, numrin e vatrave të zjarrit, në egërsinë e zjarëve, por ky vit, për fat keq, pritet të jetë edhe më i nxehtë. Ne sot jemi akoma nuk jemi në mes të sezonit, pra sa ka filluar sezoni dhe kemi menaxhuar deri tani 397 vatra zjarri në gjithë Shqipërinë. Për fat të mirë, edhe natyrisht fjalët e mira duhen thënë, donse këtu jemi edhe për fjalët e mira, jemi edhe për kritika mbase, edhe për rakordime dhe sensibilizim të punës, pa të cilat nuk bëhet, nuk përballohen dot emergjencat. Pra, fjalët e mira meriton puna e gjithë secilit, e zjarfikësve, e zonave të mbrojtura, e bashkive, edhe forcave armatosura natyrisht, që kemi mundur 400 vatra zjarri të menaxhojmë pa asnjë jetë të humbur. Prioriteti prioriteteve janë jetët e njerëzve, patjetër, pastaj pasuria e tyre, banesat, asnjë banesë deri më sot, ndonse kemi një numër kaq të madh vatrash, nuk është dëmtuar. Natyrisht ka dëmë në bimësi, por jo zarare të mëdha, si më thënë, nuk kemi patur zjarre në zona të mbrojtura apo pyje pasurinë natyrore, kemi mundur ti mbajmë aty. Beteja e fundit që po mbyllet me sukses është në Dropull Finiq, në dy bashkit minoritare, ku ka rezikuar zjarri të kapërcej edhe në zona të mbrojtura, por është bërë një punë shumë e madhe, edhe nga aeri dhe nga toka, forcat të shumta të armatosur, apo dhe zjarfikse, edhe zona të mbrojtura, dhe bashkit, forcat e bashkisëve janë duke punuar, dhe zjarri tani është nën kontrol. Vatrat më kritike gjatë deri tani, pra gjatë këtij sezoni, kanë filluar me sazanin, mëtej në Orosh, Mirdit, deri para pak ditësh, ka qenë një zjarr tepër i vështirë, ku u kërcënuan edhe banesa, por u shmang me e keqja. Mali Çikës, gjithashtu, në Berat, Dropulli ishte e fundit, dhe Shetaj, në Durrës, gjithashtu ka qenë një vatër shumë kritike. Unë jam shumë i kënaqur që jemi sot tu, sepse nga eksperienca ime, edhe nga që kemi parë deri tani, diferencën e bin vetëm bashkit. Është shumë e qartë tani. Një bashki që organizohet mirë në territor me sinjalizimin e ershëm, apo pastaj kur ndodh vatra me reagimin, me zjarfiks, organizimin, marrjen e komandës së operacionit, nëse bashkia merr komandën e operacionit dhe të aksionit, puna ecën mirë edhe me sukses. Natyrisht ne nuk kursejmë asgjë, nuk kemi kursyer asgjë. Deri tani janë angazhuar 6977 forca, pra një ushtri e tërë është angazhuar deri tani në fikjen e zjarëve. 2750 forca zjarfikse, 415 forca nga policia e shtetit, 1200 forca vullnetare, dhe për këtë do flas dy fjalë, 786 forca bashkiake, 386 forca nga shërbim pyor, edhe 1300 forcat armatosura me së bashku me 39 mjete. Pra është një angazhim shumë i madh, ndonse jo të gjithë e shohin, ndonse opinioni publik për typ vetëm lajmet ka helikopter, s'ka helikopter, pse erdhi ndihma nga Greqia, pse nuk erdhi nga një shtet tjetër, apo pse ishte trimdorën tjetrit, të gjitha këto janë, s'dua të përdor epitete, por minimalisht janë mos kuptim i mënyrës se si përballen emergjencat në çdo vend të Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian ka ngritur një mekanizëm, që quhet mekanizmi Evropian i mbrojtjes civile, të gjitha shtetet, qofshin këto edhe shtetet më të zhvilluara të këtij bashkimi evropian, operojnë përmes tij. Fatmirësisht ne jemi në procesin e antarësimit, sepse hapja e negociatave është ka dhe rëndësinë e madhe praktike, nuk është thjesht një formalitet. Fal një procesi të përshpejtuar të integrimit, ne nga ana jonë, pra në sektorin e emergjencave, po përfitojmë sepse po bëhemi antar të mekanizmit të mbrojtjes civile, mekanizmit evropian, ndonse nuk jemi një vend i Bashkimit Evropian ende. Por statusi i bisedimeve të filluara për antarësim na jep këtë mundësi. Pra, përmes këtij mekanizmi ne po e përdorim atë me shumë shkatësi dhe po na përgjigjet shumë në kohë. Mjetet tona ajrore janë në gatishmëri, por janë të limituara, ashtu siç janë të limituara edhe të Gjermanisë, të Anglisë, të Kalifornisë, ku është një zjarr po evakuohen sot që flasim 8000 vet nga Kalifornia. Gjithsesi, as mjetet ajrore të vetme
nuk e zgjidhin dot zjarrin, as bashkitë vetme nuk e zgjidhin dot, siç e thamë është një sistem i tërë. Zgjidhet vetëm me koordinim. Ka qenë shumë e qartë deri tani, edhe vitin e kaluar dhe këtë vit, se ku ka bashki, siç e thash edhe pak më parë, që organizohen me grupime vullnetare, siç ka bërë për shembull Maliqi, apo Fieri, apo Rësheni, apo Berati, gjithashtu, organizohen me forca vullnetare për monitorimin e territorit. Çdo pëllëm katror, çdo pëllëm, çdo metër katror i Republikës së Shqipërisë i bie në një fshat. Pra e kanë administrim një fshat dhe pastaj një bashki. Nëse angazhojmë grupe vullnetarësh, po themi 5 vullnetar në çdo fshat, nuk ka mundësi që vatra të marrë për masa të mëdha dhe dorëzohemi pastaj të presim vetëm nga ajri. Tani baza ligjore për vullnetarët nga viti i kaluar, base nuk e dini të gjithë, po shumë mirë që është ky takim, është e miratuar. Që do të thotë, pengesa logjistike që kemi patur deri dje për të organizuar vullnetarët rreth bashkisë, nuk janë më. Kjo VKM, VKM-ja 667 e 10 nëntorit të vitit kaluar, ju jep edhe mënyrën se si përballohen për shembull kostot, se shpërblim s'ka vullnetarët, janë vullnetar, po ka kosto të tjera, të cilat s'mund të pretendojmë të paguajnë nga xhepi, të gjitha këto i paguan bashkia. Brenda një fondi jo të vogël që ne kemi shpërndar, siç e tha kryeministri, janë 1 miliard lek, 10 milion dollar, të shpërdara si transferta të kushtëzuara për investime dhe shpenzime vetëm për emergjenta civile. Zoti kryeministri, së fundi kemi shpërndar edhe fondin për 20 projekte për parandalim. Natyrisht ato s'kan vlerë për gushtin, por kanë vlerë për gushtin tjetër, sepse janë të gjitha projekte, siç e përmendi kryeministri, që ndikojnë në parandalimin e emergjencave ndryshme që qofshin këto edhe të zjarret. Diku një pyllëzim, diku një rezervuar, apo një prit, apo një ur, apo hapja e një rrugë aksesi drejt një sipërfaqe të gjelbër ku potencialisht mund të bjerë zjarri dhe duhet hyj zjarr fiksi vitin tjetër. Të gjitha këto projekte, afro 6-7 milion dollar në total, i kemi transferuar si fonde projekte për të bashkitë në mënyrë të decentralizuar. Do t'ju kërkoja që jemi gjithë një çikvon, në fakt nuk është vetëm faji juaj, por të nxitoni me prokurimet edhe me realizimin e këtyre projekteve sa më shpejt. Pra, bazën për vullnetarët e keni, ju lutem urgjentisht në çdo fshat ngrini grupe me 5 vullnetar, qoftë duke shfrytzuar të VKM, qoftë duke shfrytzuar hapësirat tuaja, sepse sinjalizimi i hershëm është jetik. Është shumë i rëndësishëm për eliminimin e zjarreve. Në çdo bashki duhet të ketë struktura, duhet të ketë drejtoritë e emergjencave civile. Pak bashki kanë drejtori, shumë bashki kanë vetëm një specialist. Vetëm një specialist emergjencash, siç e tha kryeministri, emergjencat nuk mund të jenë sekondare. Një zjarr të fik derën, si më thon, ndes pyllin dhe të fik derën e buxhetit, sepse bën një dëm shumë të madh të pa llogaritshëm. Ne i kemi këtë vit në gatishmëri infrastrukturën dhe për rikonjicion. Kemi helikopterët e rikonjicionit në gatishmëri, kemi një teknologji të re të dronëve Puma, të cilët i kemi marrë për qëllime ushtarake, por edhe për përdorim civil. Kemi filluar t'i përdorim për rikonjicione, na japin imazhe shumë të mira, të cilat në bashkëpunim me agjencinë ASIC i përkthejmë, i mbivendosim në prarta dhe na ndihmojnë shumë në ndërhyrje. Natyrisht, to kanë një fuqi të limituar. Vitin tjetër do kemi forca shumë të mëdha teknologjike, nga më modernët në Europë, me shërbimin satelitor dhe shërbimin e dronëve që për vitin tjetër, për sezonin e arshëm, do të jenë në punë, do të jenë operacion, besoj. Përmenda disa bashki, është me të vërtet punë e jashtëzakonshme, për shembull në gjithë qarkun e Fierit, jo vetëm bashkia e Fierit, po gjithë bashkitë e qarkut të Fierit, funksionojnë shumë mirë për emergjencat dhe kush është tregusi? Tregusi është fakti që ne në Fier nuk jemi kërkuar asnjëherë të angazhohemi me forcat armatosura apo nga ajri, sepse janë zgjedhur që në fillesë apo jo drejtor. Ky është tregusi. Natyrisht që ka zjarre shumë të mëdha që mund mos jenë edhe në fuqinë e bashkisë dhe patjetër do ndryrim dhe nga ajri, siç e thash, jemi në dispozicion, kemi gatishmëri. Projekti i pritshëm si zhvillim pozitiv është kredia e qeverisë italiane 30 milion euro që do të jetë kryesisht për bashkit, për mjetet zjarfikës dhe gjithçka tjetër që ju duhet, do ta keni në dispozicion. Natyrisht
duke filluar nga viti që vjen. Për këtë vit ka rëndësi të madhe përdorimi sa më i mirë i mjeteve tuaja, 16 mjete të reja në qese. Zjarr fiks kemi shpërndar para një muaj, ishin donacioni TAP-it për gjatë gjithë bashkive në gjurmën e TAP-it, verin në funksionim dhe diçka tjetër pa u zgjatur. Mos haroni që ligji ju detyron të veproni në një emergjencë të bashkisë ngjitur, sikur emergjenca të ishte në territorin tuaj. Pra, mos hezitoni të dërgoni trupat zjarrfikse, trupat mbështetëse, mjetet tuaja zjarrfikse, sikur të ishte zjarri në derën tuaj. Pse e them këtë? Ka bashki ku kjo funksionon perfekt, madje s'dua t'i veçoj, po kemi shkuar dhe kemi gjetur së pari zjarrfikse të bashkisë kufitare dhe pastaj të bashkisë ku ka rënë zjarri. Ashtu si kundër ka dhe bashkit tjera që fikin telefonin dhe thonë sërë zjarim edhe nuk përgjigjen. Nëse do të funksionojmë si që e thamë dhe si që apeluam këtu, nëse do të bashkëpunojmë si që duhet dhe të kuptoni që përgjegjësia e ruajtjes territorit është e bashkive, forcat armatosura, gjithë mjetet e tjera janë në mbështetjen tuaj. Nuk është detyra jonë dhe ju në mbështesni. Se shpesher kështu kuptohet, që nga toni me cilin fletë kryetari bashkis, që merë në telefon për helikopterin, pa bërë as palvizur as gishtin vetë. Erë në një rast edhe nga plazhi, ndodhë edhe kjo. Që na marrin edhe nga plazhi, zoti ministër, ku është helikopteri, se më tonë që ne shkojmë aty, kam shkuar dhe vetë unë vitën e kaluar, dhe se kam gjetur kryetarin bashkis, apo s'kam gjetur prefektin, kam pyetur, më thonë është në plazh. Ani mirë është që pushimet të mos i bëjmë në gusht, për mendimin tim. Ne nuk ju urdhërojmë dot, se jeni pushtet tjetër, por sugjerimi do të jetë që secili prej nesh, duke filluar nga unë edhe të gjithë kryetarët e bashkive, të jemi alert, të mos mungojmë kur ka emergjenca.